Ya, lu kok kasih ya mas? Jangan benda. Spoiler nanti, spoiler berita koma. Përshëndetje, jemi në kanalin në Real Kids Show. Përshëndetje. Përshëndetje dhe nga unë. Sot kemi vendosur që të bëjmë një loj me magnetet ndërtues. Është një loj tepër krijuese për fëmijët. Kemi magnetet në format të ndryshme, katror, trekëndor. Mami dhe Renata do të treshin nga një flet me figurat që ne do të krijojmë me magnete. Këto janë figurat. Figurat do të treshin me sy mbyllur, që nuk do t'i shohim se cilat janë. Dhe do duhet që atë figurë që është ke fleta ta krijojmë brenda 1 minutë e gjysmë. Do ta bëjmë me 3 raunde. Dhe më e bukur e lojës është ajo që do mbas, ka një surprizë jo të këndshme në fund. Ti do surprizat e mira, mi, por kjo nuk është surprizë e mirë. Atëherë na ndiqni deri në fund që të shikoni se kush do marrë surprizën jo të këndshme. A na keni bërë subscribe? Jo, akoma? Tani është momenti që ta bëni. Atëherë fillojnë. Renata do fillojë para, sepse Renata është më e vogël, do zgjedhësh një fletë babi. Jo. Qa figure do të bje? Ti e më i vogli, por Renata me mamin do lozi. Ti do zidhësh për mamin, mi? Ja. Ok, Renata atyre do në bëj një raket. Renata ke një minutë e gjusë në kohë për të bëj raketën. Ni, dë? Filojmë. Pes, pes, pek. Pek, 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 pek. Ja, Renata, spät! Spät, spät! Just dance! Mund të eqës të manjene dhe të eqës të nëgjit. Ja të shumë. Bravo, Renata. Bravo, Renata. Ma surprish. Ma surprish. Renata e meriton një pik. Po, tani Alexi. Tani Alex. Ni, dy, tre, prishe. Ty të kemi vetën për këtë punë, Alexi. Bravo. Tani Alexi do zgjedhë për mamin. Ja të shumë qërë i zgjedhë për mamin. Ta shikoj pak, Alexi. Atyre, gati, mami? Po, filloj? Besoj, po, një. Radha jote. 2, 3. Filloj. Tani. 3, 2, 1. Nuk e bëri. Ja. Nuk e ke bërë mami sepse shkruan e 36 sekonda. Mami e përfundoi, po e përfundoi në 1 minutë e 36 sekonda. Kështu që mami jemi 1-0 për Renatën. Hajtë të bëjmë një raund të dytë. Trish një figurë. Dere? Ja të shofim qëfar. E shumë e letë. 1, 2, 3, filon. Aleksin për të punë e kemi marrë, sepse Aleksin është vetëm për të prishur magnetet. Tani mami... Ju ndërtoni Aleksi i prish. Po. Tani e ka radhën mami. Aleksi do zgjedhë shpra për mami. Bëllësut.
Ni shpi për mami. Shumë bukur. 1, 2, 3. 3. Fillon mami. Edhe një. Aha, një minutë, 25 sekonda, prit Aleksi. Mami ka vendosur këtu kronometrin. Aleksi, ja tani. Prit. Bravo, e ka përfunduar. E kemi një shtëpi shumë bukur. Tani kemi raundin e fundit, po. Raundi 3. Jemi 2-1 për Renatën. Mami ka shpresa akoma për të dalë barazim. Në qoftë se u mbet Renata dhe fiton mami, dalim barazim. Po në qoftë se është barazim, që të përgjë. Dhe shkon me penalti. Do shtymi raund tjetër të cilët do fitoj. Okej? Okay? Atëherë Renata mund të zgjidhësh një? Apa? O Renata, ti e paske. Është shumë e vështirë, unë nuk e di çfarë është. Renata thotë që është çupa çups. Po çupa çups me makinete. Duket si çupa çups. 1, 2, 3. 3. Fillo. Aleksi, ndihmo edhe motrën ti. Nxiri kuadratin, nxiri tre këndorët. Po, ashtu është, jo? Si është anë mami? Po, ka kaluar Renata. Ka kaluar 1 minutë gjysmë. Po, si kemi bërë. Kështu që jemi në këto momente. Po, është shumë e bukur. Jemi pa 2-1. Mami e ka mundësin të të barazoj. Kështu do bëshë, do më dhëmë, produshë për 1 minutë gjysmë. Ndërkohë Renata e bëri për 2 minuta e pak. Shikoj. Mund të shikoj? Wow. Tani do zgjidhë Aleksi për mamin. Jemi 2-1, raundi fundit, ka mundësi, mami... Aeroplani. Aeroplani. Shumë pas ka jo, mami. Shumë vështirë është. 1, 2, 3. Tani, si të Në kohën si jemi, mami? Oho, mami dhe dhe sa kohën. Mami, kohë, mami. 7, 3, 2, 1, Renata, bravo se fitove. Jo, e bere për të bere, vazhdoj, në regu, mami ka humbur gjithsesi, po e përfundojmë se si do dali figura. Do të regojmë si u bërë? Kjo është aeroplani. Bravo, mami, arrit e qëllimit e bere, vetëm se e bere për 2 minuta. Shumë bukur. Atere, për të fituar qëllin që... Bravo, Renata! Tani? Atere, surpriza jo e kënçme për mamin është. Mami do qaj një të lombace. Mami ka frikë shumë nga të lombace, kur ja bej pau. Mirë, në regull, me që ti ke shumë frikë, atëre do të qaj Renata. Do të vendosë të lëmbace mbi kokë që mos e shikosh, dhe Renata do të shpoj. Mirë? Urdro mami mbi kokë, po, bravo Renata. Jo, nuk u ka asgjë, mos ke. Qa ka brenda? E surprizë. Okej? Jo. A ty, Renata, kur të duash ti që mos në murojnë? Shpoj Renata, qëpar për prejtë akoma? Mm-hmm.
Kështu që herë tjetër do duhet të fitosh. Po trembeve ti Aleksi. Dhe ti ke ngjar mamit atëherë. Atëherë miru pafshim. Paçi. Paçi, miru pafshim. Paçi.